E në lidhje me furnizimin me ujtë pishëm në Prishtinë, unë kam knajtësin që këtu në studio ta kem ushtruesin e detyres e kryeshefit ekzekutiv të KRU Prishtina, zotrin Sokol Gjafa. Zotri Gjafa, faleminderit shumë për kohen. Faleminderit juve, knajtësi gjithmonë. Atër me qenë se jemi në ditën botërore të ujit, sa jemi të vedishëm si popull për rëndësinë e ujit? Ta një thënë vërtetën, me atë që fashojmë ne si ndërmarit çdo ditë, duket sikur nuk kemi vedijen e mjaftueshme, mbase shumica e qytetarëve nuk pajtohen, sepse gjithë e dim që pa ujë nuk jetohet, është element qendror për jetë. Mirë po, nëse flasim nga aspekti i mbrojtjes të këtyre ujrave që kemi, nga aspekti i kursimit, ose i lajmërimit rasteve kur shohim keq përdorusit, kjo nuk është vetëm sektorin e ujit, por jetë vërtetës është të gjithë shoqëria, ende nuk është ajo vetëdia jonë e brendshme që nëse shohim një parregullsi të raportojmë tek institucionet përgjegjëse. Këtu çalojmë dhe fatkeqësisht po i vrejmë çdo ditë që vetëm ne kur reagojmë, atëherë i shohim keqpërdoruesit dhe i trajtojmë, por rrallëherë marrim njoftime nga konsumatorët. Unë i kisha lutur të gjithë, pavarësisht se jemi në hyrje të emisionit, por i kisha lutur të gjithë konsumatorët, gjithë ata që shohin parregullsi, shohin keqpërdorues, ti njoftojnë sepse në fund të fundit uji është për gjithë, ne jemi që gjithë konsumatorët i trajtojmë barabart, pa marrë parasysh etnis, pa marrë parasysh në cilën zonë, nëse gjendën në kryeqytet ose në 7 komunat të tjera e 8 janë total që ne shërbejmë, të na raportojnë përmes qendrës së thirrjeve, janë thirrje pa pagesë, do të thotë qendra thirrjeve që punon 24 orë dhe gjithmonë e ruajmë privatësinë e tyre, nuk është se i bëjmë publike ata që njoftojmë, e me këtë rast na ndihmojnë edhe neve, po ndihmojnë edhe vetveten. Bën një punë të dyfishtë, themi. Absolutisht. Bën një kulturë qytetarie, thënë më mirë, sepse ne duhet vetësohemi çdo gjë të keqe që e shojmë, të raportojmë aty ku duhet, sepse në fund të fundit na shërben, po edhe na krijon një farë knaqësie kur e shikojmë që i marrim parasysh ankesat tona, jo vetëm gjithmonë po flasim si pjesë sektorit ujit, por edhe në sektore tjera. Zotri Gjafa, ne i tham që në hyrje të emisionit se do të flasim për furnizimin me ujë të pishëm në Prishtinë. Kemi ujë të mjaftueshëm për furnizim? Aktualisht jemi mirë me nivellet në dy liçene tona që menaxhojmë. Fati i mirë është që kemi impiantin në Shkaba i cili punon nga viti 2017 e që na ofron siguri shumë herë më të madhe. Problematike mbetën zonat rurale dhe zonat e komunave të cilat kanë burime të ndara nga pjesa qendrore, po flasim për komunën e Shtimës dhe Lipjanit. Atje aktualisht po përballemi me probleme dhe me mungesë të ujit në burime. Dhe kjo është një paralajmërim edhe për konsumatorët tanë që nëse kursejmë ujin do të ketë, nëse e mirë përdorim do të ketë dhe nëse ne bëhemi keq përdorues në përgjithësi po flasim, atëherë sigurisht mund të rrezikohemi. Nivellet në dy liçenet janë relativisht mirë, por shpresojmë të kemi rreshje në periudhën vijuese gjatë muajve prill dhe maj. Mirë, po kjo nuk na garanton sepse gjithë po shohim që ndryshimet klimatike janë evidente, gjithë po shohim që temperaturat janë të larta në këtë pjesë të Marsit, ani pse jemi hyrë në stin të pranverës, por po lutemi edhe po urojmë që të kemi rreshje me të cilat sigurojmë gjithë konsumatorët tanë. Paralelisht ne kemi planet e menaxhimit të thatësirave, cilat shumë shpesh për fat keq po duhet të aktivizojmë sepse kërkesa për ujë është e madhe, kryeqyteti është realisht popullu, nëse mund të themi, ose është ndërtu jashtëzakonisht me hovë të shpejta dhe jo gjithmonë infrastruktura ka përcjellë të trendin e zhvillimit ose trendin e ardhjes së banorëve nga zona tjera, por prapse prap furnizimi është stabil, është i qëndrueshëm. Kemi raste kur kemi defekte, kemi probleme, por në përgjithësi furnizimi vazhdon të jetë 24/7, punojmë me gjitha ekipet gjatë gjithë kohës me qëllimin që të sigurojmë furnizim për të gjithë banorët. E përmendët mos rreshjen e shiut, unë të doja që të dinim se do të ketë reduktime në ditët në vazhdim ose për gjatë tër vitit, apo do të vazhdojmë me këto reduktimet normale të cilat i kemi tani për tani? Realisht, në momentet që po flasim, në reduktime janë një pjesë e qytetit Lipjanit, pjesa tjetër nuk kemi duke aplikuar reduktime të rregullta, e thashmë varet prej rastit në rast, kur duhet të ndërpritet, por nuk është se po aplikojmë reduktime të rregullta përveç, e tham, pjesës Lipjanit, edhe Shtimja si qytez rrezikon që të futet në disa reduktime të kopaskoshme, me të vetmin qëllim që të sigurohemi se pjesa tjetër do t'i furnizojmë me ujë. Problematik, pse në disa raste ndihet mungesa e ankatet e larta, ne si ndërmarrje nuk është se kemi obligim t'i furnizojmë objektet shumë katëshe në katët e larta. Obligimi ynë është 1.5 bar presioni minimal, do të thotë sipas kushteve minimale ose kriterëve minimale të cilat janë të caktuara nga autoriteti rregullator për ujëra. Ne këtë gjithmonë mbajmë, por fatkeqësisht janë disa objekte të vjetra banesore që nuk kanë sistem të ngritjes mekanike, nuk kanë pompa në pjesën e bodrumeve dhe pastaj në disa periudha kohore ngelen pa furnizim e ujë, jo për fajin tonë, por për shkak se kërkesa është e madhe dhe infrastruktura nuk e përballon në tërësi këtë kërkesë për ujë. Kjo është problematika. E thash nuk po ndërpresim ujin, por
probleme mbeten këto zona të cilat nuk kanë sistemi të mbrojtjes mekanike. Pra ujë kemi të bollshëm për furnizim për ujë të peshëm në Prishtinë, por si është cilësia e ujit në Prishtinë, në krye qytet, zotri Gjafa? Para se të dalë të përgjigja ndaj pyetjes suaj e nderuar, ideja që ne kemi ujë të mjaftueshëm, po flasim për burimet aktualisht për Prishtinë me rrëfinë, infrastruktura nuk është e mjaftueshme, duhet të bëhemi real. Por shpresojmë që në periudhën vijuese të investojmë në këtë drejtim, sa i përket cilësisë ujit, kjo është e garantuar nga ana jonë, sepse monitorojmë gjatë gjithë kohës, 24 orë punon laboratorët në impiantet të trajtimit ujit pijes, punon laboratorit qëndror 6 ditë në javë, dhe marrim mostra përveç që marrim në trajtim, marrim edhe në rjet në robinetat të konsumatorve, me cilat i sigurojmë uji jonë vitin që shkoj ka qenë 99.7 brenda standardeve për ujë të pijes, është udhëzim administrativ që rregullon tek ne, por që direktiva evropiane është e shkrirë në këtë udhëzim administrativ me cilin operojmë, monitorues të jashtëm janë Instituti i Shëndetit Publik, paralelisht me neve monitorojnë edhe ata, dhe kur po flasim për cilësi, po flasim në raportet që prodhon instituti, ne cilësin e bëjmë për qëllimet tona të brendshme, që të sigurohemi se cilësia është brenda për brenda standardit. Me një fjalë, uji është i garantuar, është ujë cilësor dhe është ujë i peshëm gjithë zonën tonë të shërbimit. Në momentin që shohim se mund të ketë devijim nga kjo në disa zona rurale ku burimet janë të ndara, me automatizëm i njoftojmë konsumatorët, kjo ka ndodhur vitin që shkoi një herë dhe mund të ndodhë në disa lagje kur infrastruktura është e përzier, disa banor kanë puse, burime individuale, nuk kanë sistemet e mbrojtjes të instaluara ose valvulat jo kthyese që i quajmë ne në jargon teknik, kontravalvulat, dhe ato nuk punojnë dhe her pasere, kur ka defekte ose kur ka ndërhyrje, pompat e konsumatorëve nga puset e tyre private pompojnë ujë dhe i vendosin në rrjetin ton. Kemi raste të tilla për fat keq, çdo ditë i hasim, por po mundohemi t'i trajtojmë që të gjitha. Ne vetë i përmendim kalim, themi kështu keq përdoruesit e ujit, por tani më uji po përdoret në forma të ndryshme, por sa po arrin qytetarët ta ruajnë, ta kursejnat? Fatkeqësisht jo, këtë e them me kompetencë të plot, nuk po e kursejnë ujin, po flasim për një pjesë të mirë të konsumatorëve, me vetë faktin që humbjet i kemi pranë 55%, humbjet e ujit, dhe këto humbje si kur të ishin të gjitha rrjedhje, do të kishim lumenjtë të tërë në Prishtinë dhe në zonën tonë, por fati i keq është që kemi keq përdorues të shumtë, edhe në zona rurale, edhe në zona urbane. Për këtë shkak ne kemi kriju departamentin për trajtim të humbjeve ose për reduktim të humbjeve, po shtojmë numrin e inspektorëve të cilët dalin në teren çdo ditë. Fati i keq është që po hasim në keqpërdorues të shumtë. Normalisht ligji ose kodi penal e definon shumë qartë të pikë, nëse qytetari ose konsumatori pa lejen tonë prek në infrastrukturën tonë ose keqpërdoron ujin, është vepër penale e cila dënohet deri në 3 vite burg. Ka shumë konsumatorë të tillë të cilët i kemi dërguar në gjykatë dhe kanë marrë dënimet e tyre. Fati i mirë është që shumica atyre kur e kanë pa ligjin dhe kur e kanë pa qartësisht të definuar në kod penal, kanë pranuar që të lidhin marrëveshje paragjyqësore me të cilat lejohen me ligj dhe është zyra ligjore që i trajton këtu, e të cilët kanë pranuar fajsinë e tyre, kanë paguar borxhin të cilën i është ngarkuar nga ana jonë përmes rregullave të brendshme dhe rregullativës nga autoriteti rregullator. Por që sigurisht kjo është një pengesë për ta, sepse nëse një lëndë shkon në gjykatë, atëherë kjo nuk kupton që qytetari do të ketë problem në dokumentacione, do të ketë problem, po supozojmë që të marrë vizë për të aplikuar për të dalë jashtë vendit, e këto probleme do t'i ngelen gjithmonë në historinë e tyre kur marrin qoftë të kaluarën kriminale, s'po flasim për vepra kriminale, por po flasim për vepra penale, por mund të ngelen në proces që nesër pas nesër, nëse një qytetar i tillë don të aplikojë në institucione vendore për punë, kjo mund t'i shfaqë pengesë, kështu që i lusim gjithë konsumatorët t'i thrasin vedijes. Nëse jo të paktën për disa fatura që për hir të vërtetës fatura jone ujit është shumë e ulët në raport me tjerat, të paktën të mendojnë për të ardhmen e fëmijëve të vet, sepse po rrezikojmë diçka pa cilën nuk mund të jetojmë. Pikrisht, po. Në këtë periudhë që jemi të vetëdijshëm duke pa edhe luftën që po ndodh në Ukrainë ose në gjithë zona tjera ku kanë mungesë të ujit, sepse janë mbi 1 miliard banorë që nuk kanë çasjen e ujit të peshëm në nivel globi, duhet i thrasim vëmendjes dhe të mendojmë të paktën për fëmijët të cilët i kemi të ardhmen tonë. Por fati i keq është sigur ende nuk është ngrit vedia në atë nivelin e dur. Kjo është edhe më të ja e përvitshme pothuajse e ditës botërore kur shënojmë që çdo vit u tha edhe në pjesën e rubrikës tuaj, ka një moto, po të gjitha motot janë ta kursejmë ujin dhe ta përdorim si duhet, duke vënë tekst veçantë, janë moto simbolike, por që prapa simbolikës qëndron diçka shumë herë më e madhe. Zotri Gjafa, në anën tjetër ne përmendëm disa nga borxhet, por problemi ndër problemet më të mëdha është edhe borxhi i papaguar i konsumatorëve, klientëve tuaj në këtë rast.
Po, fatkeqësisht, kjo po na pengon shumë, sepse borxhi i cili është i akumuluar është mbi 45 milion euro ndaj ndërmarrjes son. Kur e shohim kështu është një borxh jashtëzakonisht i madh, por që është një borxh për fatkeqësi trashëguar që nga pas lufta, po flasim vetëm borxhin i cili është akumuluar në këtë periudhë. Pjesa e pas luftës ishte koha emergjente, të cilën unë nuk është se kam qenë staf i ndërmarrjes, por të paktën në këtë periudhë me të cilën menaxhoj e kam pa gjithë ato dokumentacione, pastaj janë ndërmarrjet shoqërore ose publike që kanë qenë atko, e cilat kanë kalu në për periuda privatizimi, janë shumë numër i madh i konsumatorëve që janë raste sociale, pastaj objektet e kultit janë liruar me një ligj të veçantë ka disa vite nga pagesat, gjithë këto kur i mbledhim bashkë, bëjnë një borxh të tillë mbi 45 milion euro, si kur t'i kishim të paktën gjysmën e këtyre, të gjithat do të përktheheshin në investime kapitale për shërbime më të mira dhe në këto rastet kur thamë jemi të detyruar sepse infrastruktura mungon, ne me këtë le të supozojmë 20 milion euro që do të pagueshin faturat tona, do të investonim në investime kapitale, në njëra anë do të ulnim humbjet, pse jo? Mbase do të ulej edhe çmimi i faturës për metër kub kur humbjet janë të vogla, ani pse humbjet nuk është se përfshihen në faturën e ujit, humbjet janë diçka që ne sfidohemi me to. Por prapse prap do të kishim shërbime shumë herë më të mira, do të kemi shërbime shumë herë më të qëndrueshme. Ne jemi dëshmitar që shumë ndërmarrje publike që thash kanë kaluar nëpër periudha ose nëpër privatizime, sepse nuk kanë arritë të operojnë me një eficiencë ekonomike ose me profit. Ne nuk kemi kompani profitabile që të gjenerojnë profit, por duhet të ruajmë qëndrueshmërinë e ndërmarrjes. Çka nuk kupton qëndrueshmëria për neve si Ujësjellës Prishtinë është se ne kemi investuar 35 milion euro në implantin e trajtimit të ujit pjesë në Shkallë. 20 milionë euro janë kredi, ku ne varemi vetëm nga pagesat e konsumatorëve që të kthejmë mbrapsht pjesën e kësteve të kredis. Jemi duke i kthyer gjitha, do të thotë pas një pengesë, por që si kur të kishim këto, ne do të investonim shumë herë më shumë, s'do të kishim nevojë të mërnim kredi në njërën anë, dhe në anën tjetër. Do të ishte më i lehtë, padyshim. Absolutisht, por në anën tjetër, nëse kemi investuar 35 milion euro, kemi bërë një investim kolosal. Furnizimi është bërë 24 orë me ujë për Prishtinë dhe rrethin. Ajo impiant, këto infrastruktura dojnë mirë mbajtje. Unë shpesh herë dhe në për studio televizive më marë shambull, blem një makinë, një vetur, dhe ajo dojnë mirë mbajtje të regullt. Sepse si kur të mos e mirë mbajmë, si kur mos i ndrojmë vajin, do prishet, do shkatrohet i gjithë investimit që kemi bërë me 1000 euro. Një loj është edhe infrastruktura jonë. Kemi investu në teknologji moderne, janë teknologji që në kore ali monitorojnë, bëjnë trajtimin e ujit me ujë cilësor, por ato duan mirë mbajtje. Kjo mirë mbajtje duhet bëhet me kosto financiare. Këtë kosto financiare ne duhet ta mbulojmë me pagesat e konsumatorëve. Si ndërmarri nuk kemi lëmi tjetër biznesore. Vetëm gjë që bëjmë, bëjmë shërbimet e ujit dhe kërkojmë faturat mbrapsht për pjesën e shërbimit të cilin e bëjmë. Pra po them, e mira së mirës është që gjithë konsumatorët jenë vetëdijshëm, po flasim për një faturë mesatare 12 euro deri në 15 euro për një shtëpi, që është vlerë shumë e vogël në raport me gjitha shërbimet tjera, po flasim për një çmim që për një familje është më pak se 50 cent në ditë, për gjitha të sasi ujit që e shfrytëzojnë, dhe tani nëse këtë e refuzojmë për pagesë, vërtet diçka nuk shkon, por vazhdojmë të kemi probleme të tilla, pikrisht për këtë shkak edhe qendra thirrjeve çdo ditë komunikon me konsumatorët, duke i ftuar që të vinë të shfrytëzojnë sistemet tona të lehtësisë për pagesë duke riprogramu borxhet në këste 24 ose 36 muaj, që të mos i rëndohet xhepi për borxhin e akumuluar. Fatimirisht që disa pranojnë dhe shpëtojnë nga pjesa e përmbarimit, fati i keq është që disa nuk e mirëkuptojnë dhe vazhdojnë me atë mendsinë që uji është pa pagesë, është dhuratë e Zotit, është e vërtetë që është dhuratë e Zotit në burim, mirë po infrastruktura për ta sjellë deri në banjët tona, deri në kuzhinat tona, kërkon kosto dhe kjo duhet të shpaguhet disi. Pse po e them këtë? Sepse duhet të ndërlidhen prapë tek kostoja financiare. Ne për fatkeqësi ndërmarrje çdo litër ujë pompojmë minimum 1 herë dhe në disa raste deri në 5 herë. Do të thotë i njëjti ujë, nëse marrim me njëjtë gotë me ujë duhet të pompohet 5 herë për të arritë tek disa konsumatorë të Prishtinës. Gjithë këto sisteme të pompimit kanë energji elektrike. Dhe ne mesatarisht në vit paguajmë nga 2.4 në 2.6 milion euro vetëm energji elektrike. Paguajmë si ndërmarrje 6.000 deri në 8.000 euro në ditë vetëm për energji elektrike. Shto pas taj pjesën e investimeve kapitale, pjesën e mirëmbajtjes, e gjitha këto ka një kosto me cilat ne duhet të ofrojmë shërbimet mira. Këto shërbimet mira bën vetëm kur paguhet uji. Po pra, e merren ndonjë mas në mënyrë që ti stimuloj ata që ti paguajnë këto borgje, temi kështu? Është ndërmarrë për ndonjë mas në lidhje me rastet e tila?
realisht çfarë kemi bërë ne, kemi ofruar një mundësi në periudhën e pandemisë dhe po vazhdojmë ta kemi aktuale këtë. Në të kaluarën, gjithë konsumatorët që kanë pas një borxh të akumuluar, kanë qenë të obliguar të paguajnë 30% të borxhit të akumuluar dhe pastaj pjesën tjetër e kanë riprogramuar. Tani e kemi konvertuar në 10% të borxhit të akumuluar. Nëse janë 1000 euro borxhi i akumuluar, do të paguaj konsumatori 100 euro dhe pastaj pjesën tjetër e bën me riprogramim për 36 muaj, që është vlerë shumë e vogël. Edhe bizneset kanë qenë 50% të borxhit të akumuluar është dashur ta paguajnë dhe pjesën tjetër ta bëjnë me riprogramim me këste. Këtë e kemi zbritë në 20% dhe pjesën e konsumatorëve shtëpiak me 10%. Problematike janë rastet e cënueshme, që për fat keq te ne rastet sociale për energji elektrike subvencionohen nga qeveria, paguhen nga Ministria e Linjes e Mirëqenies Sociale, por faturat e ujit vazhdojnë të mos paguhen. Në anën tjetër, kemi raste kur ka persona me nevojat veçanta në për shtëpi të ndryshme, kemi raste sociale që e kanë të vështirësuar aspektin ekonomik, nuk kemi se si t'ja bëjmë ta, vazhdojnë të marrin ujë në vazhdimësi do të thotë pa përjashtim se cili, por pagesat e tyre mungojnë. Dhe kjo, duke i grumbullu gjitha këtu, vërtet po na vendos para një sfide të madhe, sepse gjatë gjithë kohës ne duhet garantojmë qëndrueshmëri të ndërmarrjes, pastaj krejt çfarë po na mbetet të ruajmë një farë rutine të funksionimit dhe pastaj po varemi nga donatorët. Që donatorët për fat mirë kanë gjetë mirë kuptimin dhe ne si ndërmarrje gjithmonë kemi qenë serioz në trajtimin e donacioneve dhe përkthimin e tyre në investime të mirëfillta, por duhet vetësohemi që jo gjithmonë duhet varemi nga donacionet. Duhet të krijojmë ndërmarrje të qëndrueshme. E fillova me luftën në Ukrainë dhe po e shohim që një shtet që të jetë i qëndrueshëm duhet të ketë burimet e veta. Fati i mirë është që sadopak këto burime të ujit janë tonat. Dhe ne, nëse nuk i ruajmë burimet e ujit, por edhe institucione tjera, edhe ndërmarrje tjera që sot nuk ekzistojnë, nuk do të kishim këto krizat e ngritjeve të çmimeve të cilat përballemi çdo ditë, kështu që ta ruajmë ujin për të mirën tonë dhe të ardhmën tonë. Tash e sa kohë jemi duke u ballafaquar me ngritje çmimesh në sektor të ndryshëm. Do të kemi edhe një ngritje çmime edhe në sektorin tuaj? Pjesa e faturave të ujit ose tarifat caktohet nga autoriteti rregullator, nuk është se i caktojmë ne si ujësjellsa, do të shtatë ujësjellsa që janë në nivel rajonal, ka pas ngritje të çmimit shumë të vogël, te ndërmarrja jonë është rrit për 1 cent metri kubi ujit dhe për 1 cent metri kubi kanalizimeve, që është në total 2 cent, por që prapë është më pak se 50 cent 1 litra shërbime të ujit dhe të kanalizimeve. Do të thotë është më pak se 50 cent, që sot një espresso nuk mund të pije në qytet me aq pagesë. Ndryshimi që është bërë është dikun rreth 15 deri në 20 cent në muaj. Do të po flasim për një faturë mujore e ujit që vjen, është 15 maksimumi 20 cent, më shumë se sa që ka qenë vitin e kaluar, që për hir të vërtetës nuk ma do mendja që ndonjë konsumator e ka vënë re këtë. Ka disa raste që disa janë të kujdesshëm dhe i shikojnë dhe i lexojnë, do të thotë kanë brenda për brenda kulturës tyre, që është shumë e mirë, sepse reagimet e qytetarëve neve na përmirësojnë në aspektin e trajtimit të tyre dhe shërbimeve për ta, por që nuk është se kanë vënë re, po thonë 90% e konsumatorëve tanë, sepse është shumë e vogël dhe nuk është se ne konsumojmë gjatë çdo muaji të njëjtën sasi ujit, vlerat janë shumë të vogla, edhe ngritja e çmimit nuk është se ka ardhur direkt nga ana jonë, ka ardhur sepse ne detyrohemi që ujin që trajtojmë për qytetin e Drenasit dhe në impiantin e Shkabaj, ta marrim si ujë të importuar nga ndërmarrja e Birlepencit. Ata i kanë rrit tarifat e tyre dhe në momentin që ata i kanë rrit, automatikisht edhe ne duhet i rrisim. Ne paguajmë ndaj Birlepencit për ujin që marrim, ndërsa ndaj Ministrisë së Mjedisit për ujin që shfrytëzojmë nga liçenet. Ani pse është dhuratë e Zotit, prapë ndaj Ministrisë edhe ne paguajmë. Nuk është se marrim si ndërmarrje ujin pa pagesë. Pa marrë parasysh që vlera nuk është shumë e madhe, por prapë se prapë, kur e mbledhim gjitha të sasit ujit, është një vlerë që neve vetëm i shton ato pjesë të sfidave në buxhetin tonë. Sot dëgjova, me qenë se jemi dhe ka fundi i bisedës, cili është mesazhi juaj në këtë ditë botërore të ujit? Duke qenë se është dita botërore, unë nuk do t'i them atë që të paguajnë faturat e ujit, sepse këtë e themi gjithmonë dhe duhet ta bëjnë, por ajo çfarë duhet kemi kujdes është, motoja në këtë vit është ta bëjmë të padukshmën të dukshme, i referohet ujrave nëntoksore. Edhe ne si shtet jemi të orientuar nga i drejtim që të shfrytëzojmë ujrat nëntoksore, por që të kemi këto ujra të sigurta për pije, duhet të mbrojmë, duhet kemi kujdes nga ndikimi jonë, nga ndikimi antropogen, mos hedhim plehrat, mos hedhim beturina pranë lumejve, në zonat ku ka burime nëntoksore, nivellet lokale të jenë të kujdesshme dhe të mos lejojnë ndërtime pranë puseve, sepse këto burime që i kemi duhet i ruajmë për vetën tonë dhe për fëmijët tanë. Zotë Rigjafa, faleminderit shumë për gjitha këto informacione dhe për kohën që ndoat në mënyrë që të realizojmë këtë bisedë. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë.
Të dashur me iqpra, biseduam me Zotrin Sokol Gjafa, ushtruesin e detyres e kryeshefit ekzekutiv të KRU Prishtina në lidhje me furnizimin e ujit të pishëm në Prishtin. Na presin atë një mori materialesh për të transmituar, por fillimisht të falenderojmë me iqtana farist.